vënë përposhtë në një raport të vështirë me historinë, njohjen e shplurosin e saj, shqiptarët ju gjithmonë kanë arritur ta prekin atë plotësisht. Fakti që ne kurrë nuk kemi mundur të përdorim siç duhet trashëgimin ton, është një refren shumë herë i përsëritur. Monumente të shumta, gjurmë të panjohura, legjenda. Në Shqipëri mund të gjesh gjithçka, edhe atje ku asnjëherë nuk u është dhënë rëndësia e kërkuar. Ata që mendojnë ishmin të gjithë të krahin, si një zonë si shumë të tjera pa ndonjë element apo histori të veçantë, gabojnë. Këtu fshihet jashtëzakonisht shumë. E ne do të përpiqemi të zbulojmë këto të fsheta, të cilat i kanë fillesat që në kohët më të lashta, e që jo më kot lidhen me historinë e një perëndie ilire. Ndërhyjt kryesor të panteonit ilir janë padyshim Edauri, zoti luftrave, dhe Redoni, ai i detrave. Për Medaurin kam mjaft dëshmi epigrafike dhe arkeologjike. Ai gjendet në monedhat ilire, i përfaqësuar nga përkrenarja apo mburoja, e cila është shumë e ndryshme nga ato të grekëve, romakëve apo maqedonasve të lashtë. Vend ka një periudhë të caktuar edhe Bindi, zoti i ujrave, i cili nga mbishkrimet të zbuluara në periudhën romake, barazohet me Neptunin. Ka shumë hyj të tjerë, por të cilët janë më pak të njohur. Është interesant fakti se pavarësisht pozicionit kryesor në panteonin ilir, Redoni mbetet disi më enigmatik. Përsa i përket Redonit, janë deri diku më të kufizuar të dhënat arkeologjike, por megjithatë kemi një mbishkrim që është gjetur nga Leon Hezej, shekull 19 në afërsitë të Durrësit, ku përmendet emri Redonus. Kemi një mbishkrim që është gjetur në një shpellë të Italisë jugut nga arkeologu miku im italian Francesco D'Andria. Janë mbishkrimet e dy anijeve, njëra biles ka emrin Redon dhe tjetra ka emrin Medaur, janë dy anije lire. Është një studim nga më substancialet për të vërtetuar ekzistencën e këtij hyje. Studimi më kryesor i përket babait të arkeologjisë shqiptare, Hasan Cekës, i cili mendon se nga ana figurative, hyji Redon shfaqet në një monedhë të periudhës post pushtimit të Ilirisë në vitin 168 para Krishtit. Fakti që kjo ikonografi ngjan me atë të mbretit Gent ka bërë që jo pak herë ekspertët e fushës të dyshojnë nëse ajo i përket vërtet hyjit. E sigurt sipas tyre është se Redoni përfaqësohej në monedhat ilire në formën e anijeve lembe apo delfinit. Hyji Redon është pjesë e mitologjisë së pasur ilire, duke u konsideruar si më i rëndësishmi gjatë periudhës së lulëzimit të shtetit ilir. Për disa, ai është thjesht hyj i detit. Për të tjerë, roli i tij është edhe më i rëndësishëm, duke u lidhur pashmangshmërisht me kultin e familjeve mbretërore ilire. Kulti tetar ka patur një rëndësi mjaft të madhe në hapësirën ilire. Anijet e quajtura lembe e liburnide janë jo thjesht më të famshme të lashtësisë, por përbëjnë subjekt studimor të veçantë edhe në marinën e sotme ndërkombëtare. Fiset ilire për shumë kohë ushtroni një pushtet të padiskutueshëm detar. Thalasokraci quhet, thalasokraci, det sundim. Përmendin gjithë autorët antik. Dhe thalasokracia ka qenë kaq e rëndësishme sa edhe atë në ishullin e Korfuzit ja kishin ilirët. Më thënë ishte ishull i sunduar nga ilirët. Edhe ekskursionet që ka bërë ilirë, shteti ilirë, që bëri vetëm deri në, domethënë deri në briqet e Greqisë, në Medone këto ekskursionet fitore dhe veta bëshin përmjet anijeve. Element mjaft të rëndësishëm vijnë nga shfaqja e tij në një legjendë dinastike
të përmendur nga historiani grek i lindur në Aleksandri, Apiani. Ajo lidhet me qytetin e Dursit, gjatë rritimit të Epidamnit, mbretit i lirë të fisit të Taulantve, përpara ardhjes së kolonistëve grek nga Korinthi në vitin 627 para Krishtit. Ai kishte një vajzë me emrin Melissa, e cila ra dashuri me hunë e detrave, në tekstin e Apianit thuhet Poseidoni, po mund të jetë edhe një konvertim i emrit. Edhe nga kjo ndashurie lindi Duraun, me emrin i cilit u quajt pjesa poshtë me qytetit, që është pikërisht Moli. Edhe thuhet në një moment aty që ishte vendi ku u bë dashuria, ose si thuash u ngjis fëmia Dyra, që si një vend i shenjtë në brigjet e Dursit. Unë kam menduar që ky vend duhet të kërkuar diku në pjesën veriore, pikërisht në kepin e Rëdonit. Duke qenë pjesë apo mbyllëse e gjirit të Dursit, kepi Rëdonit, pjesë e krahinës së Ishmit, ka qenë gjithmonë një pikë strategjike, jo thjesht gjatë periudhës së lashtësisë, por edhe më tej. Mendohet se u ndërtua nga Skënderbeu diku rreth viteve 1451-52. Fillimisht ka shërbyer si një skel detare, por më pas, sipas dokumentave, heroi kombëtar ka përdorur edhe si një seli për të shplodhur pas betejave të mëdha. Por ku mendohet se kaloi edhe muajin e mjaltit pas martesës me Tonikën. Në këtë vend ka patur një fortifikim të mëparshëm e nuk ishte si të ndodhte ndryshe, sa kohë gjithë zona e Ishmit ka një histori që nis prej lashtësisë, kur ai quhej Isamnus. Rëdoni përmendet që diku në vitin 1324 si një qendër e njohur piratësh. Sipas të dhënave, këtu tejmi në shekullin e 14 ka patur disa manastire e po ashtu edhe shtëpi banimi që tregojnë për ekzistencën e një qendre të vogël të banuar. Në këtë vend kaq të bukur, piktoresk, ku janë kombinuar mënyrë harmonishme, edhe bukuria natyrës dhe dora e njerëzit, është nga kalat më të bukura në vendin tonë, e notuar në kohën e Skënderbeut në vitet 1451-1452. Kjo kala, që notuar Skënderbeu, është notuar mbi rënojat e një kalaje të vjetër shumë më e hershme dhe me të kalume historike shumë më të lavdishme. Ajo ka kaluar në nënpronësi të ndryshme, deri tek topiajt e më pas kastriotët. Thuhet se heroi kombëtar vinte shpesh këtu në kep, apo në bishtin e muzhlit, siç njihej ndryshe, për gjuhë e tij e për të pushuar. Vet kalaja ka pësuar disa rindërtime apo zmadhime, duke përdorur edhe arkitekt të ardhur posaçërisht nga Raguza. Sigurisht, erozioni ka bërë të vetën, e jo vetëm përmes shkarjes së dherave, por edhe detit. Edhe pse sot kjo kala duket shumë e vogël, në realitet ajo nuk ka qenë e tillë. Shiko përpara, dëshmi e asaj që kjo kala nuk ka vetëm këto mure që dallohen dhe shihen sot, por ka pasur një shtrirje shumë të gjerë. Brezi aty përpara tregon që ka qenë pjesë e kalas. Më tepër se sa gjysmë e kalas ndodhet në ujin e detit që kemi përpara. Shifën shenjat e murit të kalas, pra mund të them se mund të jetë dy fishi i kësaj sipërfaqe në ujë në det. Ne kemi bërë një kërkim arkeologjik në New York me Jamal Maton, mikun tim, edhe kemi filmuar. E pjesa e kalas që kalon në det, thosh ka dhe një mur tjetër në det, ka tregon që mund të ketë qenë një mur më i hershëm që kemi zbuluar. Është një zonë e mbushur me shpatet, janë të mbushura me disa fosile, domethënë nguaska të mëdha, të cilat janë deri 7 milion vjet të vjetra. Këto i kam nga të konfirmuara nga gjeologët që janë konsultuar.
Sigurisht Kalaja është përdorur edhe për një tregti të dëndur në periudhën e topiajve, kastriotëve e venecianëve, duke u bazuar tek pasuritë e shumta që kishte zona e Ishmit, mbi të gjitha ato të lëndës drusore. Është një zonë që ka qenë shumë e pillëzuar, edhe një nga funksionet që ka pas në periudhën veneciane ka qenë edhe ardhja anijëve që merrnin drurin, se druri atëherë ka qenë shumë e rëndësishëm, se bëheshin anijët me dru. Pikërisht mbështetur në këtë element, ka banorë që pretendojnë se edhe porti i vogël mesjetari i Shufadajas gjendej në grykderdhjen e Ishmit, ku sipas tyre ka patur edhe rënoja. Edhe pse kjo duket e vështirë, pasi shumica dërmuese historianëve i mëshojnë tezën se kjo qendër e vogël bregdetare ngrihej në derdhjen e lumit mat, kjo s'do të thotë se edhe në Ishëm nuk ka patur një tjetër port të vogël me drejtim tregtare doganor, veç atij në Kala. Kjo e fundit që ndroi funksionale edhe pas vdekjes së Skënderbeut, me venecianët që kryen disa ndërhyrje fortifikuese përgjatë fund shekullit të 15, sidomos pas rritjes së rrezikut të kapërcimit të ushtrive të Perandorisë Osmane drejt Perëndimit. Ata e patën nën kontroll deri diku pas rënies së Durrësit, kur ajo u pushtua nga ushtria turke. Kalaja gjatë jetës së saj mesjetare funksionoi e lidhur me disa manastire që përmenden në burimet e kohës, e prej të cilave, jo larg, është ende në këmb kisha e Shëndout, një prej disa institucioneve franceskane që mbijetuan përgjatë mesjetës së vonë në këtë zonë. Kisha e Shëndout me këtë arkitekturë mjaft të veçantë, sipas studiuesve i përket periudhës mesjetare. Ka burime se ishte motra e Skënderbeut ajo që e ndërtoi, ashtu siç mendohet se mamica edhe jetën e mbylli në këtë vend. Historia e kësaj pjese nis shumë më thellë, që në mesjetën e hershme, kur identifikohej me emrin e një virgjëreshe të krishterë, Anastazia, e cila ishte martirizuar që në shekullin e 4. Më pas ishte motra e Skënderbeut, që thuhet se e ndërtoi këtë vend për murgeshat e Shënklarës. Në post-diktaturë, kur këtejmi erdhi për të shërbyer Atzef Plumi, kishën e gjeti tërsisht të rënuar. Ishte pikërisht ai që nisi punimet e para për shpyrrosjen jo thjesht të objektit të kultit, por edhe të Kalas. Në këto punime në apsidën pas altarit, doli në dritë edhe emblema e familjes së kastriotëve, një shqiponjë dykrenare në ngjyrë të kuqërrend. Mes gjurmëve të afreskëve të tjera, dallohet edhe një kalorse që shumë studiues e lidhin me mamica kastriotin. Ka shumë histori për këtë vend, si shtregon edhe Padër Leonardi nga Polonia, që shërben në këtë zonë prej shumë vitesh. Është fakt që ka vendosë që motra e ti do të jetë si e prorja Klarisave. Klarisat kanë pas konventi, do më thanë, monastiri të në afer këtë kishës, në ndërtesës cili është pranë kishës. Dhe pastaj në mas vdekjes e mamicës, motrës e Skënderbeut, është arsyeshëm që kanë varosur këtu në këtë kishë ku ka kaluar pjesën e madhe e jetës. Pikërisht këtu në brëndësi të kishës, në njërin prej dy varreve, mendohet se prehet motra e Gjergj Kastriotit, e në krahët të saj, Martin Gjonimi, një ndër krerët franceskan shqiptar të shekullit të 17. A ndodhet vërtet mamica në këtë vend? Kjo është e vështirë të thuhet me siguri. Do të duheshin studime më të detajuara nga ekspertët e fushës. Vetëm ata mund të thonë fjalën e fundit.
Në këtë zonë legjendat shkrihen me të vërtetat, ka shumë të tilla, të cilat i japin një frymë edhe më mistike këtij vendi. Banorët besojnë shumë në to. Ka qenë një kishë, e kupta, që është në Kepredonit, ka qenë dhe i kishë një kodër më kënej, dhe kur kanë prej lantë për shku me i bëti ke kisha, ke pesish, ke njëre kishë, për gjithë natën, ishte vendi, që diqëm ke pesish, i kishin lantë prej ati vendi, ku ishte pika to kishë, ke pesish, edhe shkojshin të i kishë tjetër. E kupta, kisha në rëdën. Kjo ishte më neltë. Unë kam arrit me pa mornë, dhe mornë atë kishë, këto që ishte landë. Fshati Shedër është musliman. Është vetëm një lagje Gjim Plak quhet. Ata janë katolikë, por ne shkojmë edhe musliman edhe katolikë shkojmë gjithë të mornë të përthosh, ke kisha. E gjithë krahina ka ruajtur një marrëdhënie krejt të veçantë mes muslimanëve, shumicë dërmuese në 9 fshatra të Ishmit, e katolikëve. E kjo është diçka e mbartur nga historia. Zonën e Ishmit është përdohet miru toleranca fetare, si që është në gjithë Shqipëni. Më po t'japë dy situata. Po të bëjmë, e kina bo studimin, ka shumë familje të cilët kanë lidhë krushtina me muslimanë krishterë pa asnjë problem. Një. E dyta, me asistu ju në ditë barami, shiko si në familjet muslimane ka katolikë që vinë edhe urojnë barami. Ashtu si kundër, familjet muslimane shkojnë urojnë krishtlindjet apo pashkët të familjeve katolikë. Ata tregojnë se si në vitin 1607, muslimani Ishmak Hidermansi, në krye të rreth 8000 burrave muslimane katolikë, udhoqi një kryengritje të madhe në Shqipërinë e Mesme, ndaj pushtuesve turq. Në 1901-shin, prifti i Bizës dhe ndimësi i shehut të zonës bashkëpunuan për hapjen e një klase në gjuhën shqipe. E po kështu, Sheh Adem Roda, një ndër figurat më të njohura të krainës, bënte pjesë pas viteve 1900 në qetën e Det Gjolulit, ashtu si mori pjesë në të gjitha organizimet e kohës. Ishmakët i kanë dhënë gjithmonë rëndësi çështjes kombëtare arsimit, çka e tregon edhe shkolla e pare hapur në këtë fshat në 1913-ën nga mësuesi Sulejman Zala, një lidhje që ruhet e fort edhe sot. Unë kam për detyrë të informoj që në shkollën, nga maturantë e kësa shkolle, nga 27-33 dhe sot, pra në këtë ditë, informoj që jam 24% e maturantë të vazhdojnë arsimin e lartë. Kjo është gjallë pozitive për popullin Ishmak, për vetë faktin sepse ne gjithmonë si zonë jemi trajtuar me përgjësi në lidhe me vlerat cilësore që ka shkolla Ishmit. Në fakt edhe pse një zonë me shumë histori, Ishmi kur nuk i është nënshtruar studimeve e kërkimeve arkeologjike të Mirfillta. Sipas të dhënave, e gjithë kjo krahinë ka patur një numër të madh kishash të vjetra, që nisin nga periudha antikitetit të vonë me sjetën e hershme e mëtej. Një prej tyre është Bazilika e Gjuricajt, që si pas arkeologve, daton në shekullin e 6 pas Krishtit. Rreth gjendjes kësaj, ka dy mendime. E para thotë se ajo ka qenë diku më lartë si pozicion, më lartë dhe si rridhoj erozioneve, ka leviz dhe janë ndryshu, edhe ndërtimet, janë ka humë drejtimi, arsye që u ndërprej ngërmimet arkeologjike. Dhe ajo hipoteza dytë për munges fondesh ngërmime arkeologjike, si rridhoj e saj që në vitit 80, nga fundi viteve 80 ka fillu ngërmimi këto, kohadin e ndryshimeve, mungun fondet dhe nuk u interesu kush për zbulimin e vlerave të kësaj. Prania e kësaj bazilike në përmasa të konsiderueshme, ndoshta lidhet edhe me toponimin Pazare, që gjendet në zonën poshtë kodrës së Gjuricajt, çka nënkupton se këtu mund të ketë ekzistuar edhe një treg i madh. Ajo që mund të thuhet me siguri është fakti se ky objekt kulti
tregon një zhvillim të madh të zonës që në kohët e antikitetit të vonë. Rënoja të tilla ka thuajse në të gjithë zonën, të cilat i përmend edhe historiani i njohur i fund shekullit të 19 dhe fillimit të atit të 20, çeku Konstantin Jireçek. Ashtu siç i ka përmbledhur në mënyrë cilësore edhe autori Nazmi Mezini në veprën e tij për historinë e Ishmit. Pra është një zonë e cila është popullu, është jetu, ka pas aktivitet ekonomik dhe politik që nga antikiteti e deri në periudhët e sotme. E lidhim me Rodonin, hyni i lirë Zoti Rodon. Nga pikpamja kishtare në krahinën e Ishmit, funksionon edhe famullia e Bizës, që i takon klerit diocezan dhe që mbulon kishat e Amallajt, Shëmpjetrit, Draçit dhe Armathës. Këtu gjithmonë është i besum shumë, edhe kam besu shumë të kjo zonë dhe të kjo kishë, që kemi edhe këtu pas, kishë e Shënkollit. Edhe ishte një sjendër e madhe e famullisë. Si përmbahet në fjalë nga Negër, në fshatin Negër, është në Adriatik poshtë sot, Adriatiku sot, dhe në Jup apo dhe në Shkall, si zonë. Ajo që kuptohet lehtësisht është se të gjitha këto monumente që gjenden në një hapësirë jo të madhe gjeografike, funksiononin dikur si një kompleks i përbashkët, ku bënte pjesë padyshim edhe kalaja e Ishmit, që ndodhet në pjesën më të sipërme të kodrave të tij. Edhe pse zyrtarisht më së shumti pohohet se kjo kala është ngritur rreth viteve 1572-1574, pra gjatë periudhës së pushtimit osman të Shqipërisë, në fakt rrënjët e saj janë më të hershme. Megjithatë është interesante të kuptojmë se pse u detyruan autoritetet osmane ta ringrinin këtë kala dhe pse vendosën këtu një garnizon prej rreth 400 ushtarësh. Po ne ka qenë dhe kështjella. Ku ka tregti, ku lëviz paraja, ka tregti, ka dhe roje. Ka një pikë që dominon. Elementi ekonomik është i lidhur edhe me atë të sigurisë, sepse kryengritësi i Shmak her pas here sulmonin trupa turke. E duke qenë se rrugtimi drejt skelës në Bregdet nuk ofronte siguri, atëherë u rindërtua ky fortifikim ku qëndronin një numër i konsiderueshëm ushtarësh. Kalaja në themel është disa shekuj më e hershme se sa pushtimi osman. Ajo mendohet se u rënua gjatë dyndjeve slave të fund shekullit të 6 dhe fillimit atit të 7. Pra turqit rindërtuan një kala ekzistuese. Ka akoma për të zbuluar nishë, por duhet iniciativa, duhet dhe fondi për të realizuar grëmimet. Për te historisë, ajo që bën përshtypje është pamja e jashtëzakonshme që ofron e gjithë krahina e Ishmit. Nga njëri krah Bregdeti, ku dallohen deri Ulqini, Velipoja, Shëngjini me radhë, e në krahun tjetër maja të hirë rënda të Krujës e deri kryeqyteti Dritashum. Sigurisht shumë të shka ka ndryshuar, por është e vështirë të mos mendosh se piktori i famshëm Ibrahim Kodra që lindi në këtë vend nuk është frymëzuar në rini edhe nga kjo pamje. Ai prehet jo larg kalas, ndërsa shtëpinë ka diku më tej në Likmetaj, pas një rrugë të lodhur që vet banorët përpiqen ta mirëmbajnë me shpenzimet e tyre. Ibrahim Kodra ka lindur në këtë kodër këtu. Ka marrë shkollën fillore në Nishë, edhe ka shku në Tiranë.
gjithë gjithë botën, që njëri me famë, njëri të më thënë që i pa ndalë shumë ku të shkojti. Për Ishmin, Ibrahim Kodra nuk është vetëm një piktor i famshëm, por mbi të gjitha një djalë i kësaj krahine, që si pas tyre, nuk mund e nuk duhet të shkëputet nga kjo tokë. Ndaj ata përpiqen gjithmonë ta risjellin e vëmendje, domosdoshmërinë e një bashkëpunimi më të madh mes fondacioneve që mbajnë emrin e tij. Jo më kot këtu, dora e artë e Kodrës përpiqet të kultivohet edhe tek të rinjtë. Siç është rasti i tre fëmijëve të familjes Letia, Evës, Ersilës dhe Kevinit. Nuk e di, për pikturën e kam shumë pasion, më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Ndjekën aqësi shumë kur vizatoj, e kam shumë talent, më pëlqen aq shumë. Sa edhe në kohë të lirë më të më pikturën dhe më të marrë të vizatoj në të një gjosh. E kam shumë shijesh. Ne kemi traditë si ishëm, pikturën që me Brim Kodrën, që është piktor i madh, edhe ka shumë artistë në zonën jonë. Ashtu që Zoti, siç na ka falë Zoti natyrën, me peizazhe të bukura, me detin, me kodrat, me fushat, me mrekulli e ka biku Zoti Ishmin me të gjitha gjonet, edhe siç Zoti një e mirë. Ne do ta vazhdojmë gjithmonë artin që të ecim përpara. Ullin të qindra vjeçar që si pas banorve datojnë që në kohën e Skënderbeut, shkrihen me natyrën e mrekullueshme të këti vëndi. Pak e din se edhe lalëzi i famshëm është pjesë e krahinës e Ishmit. E gjithë zona duket si e prerë me thikë. Në njërin kratë të kepit e Rodonit, ku shtrihet lalëzi, ka zhvillim, infrastrukturë, pastërti e shumë çka i takon një zone turistike. Ndërsa në tjetrin, rrugët janë të vështira, të ngushta, e mbi të gjitha bregdeti ofron një tjetër cilësi. Fundja, në Lalëz, ka shumë politikanë, ndërsa këtu ka njerëz të thjeshtë. Gjiri i kepit të Rodonit ka qenë dikur një ndër zonat më të frekuentuara nga turistët, ndërsa sot është një pjesë e mbytur krejtësisht nga plerat. E vështirë të besosh se këtu kemi të bëjmë me një plazh të virgjër, me një vend që përbën një resurs të jashtëzakonshëm turistik, por ku në fakt jo thjesht mungojnë investimet, por ku pushuesit janë zëvendësuar nga plerat. Rrugderdhja e lumit ishëm shkakon prej vitesh në këtë vend çka të mundet. Ndaj këtu gjen gjithçka, mbeturina të çfarëdollojshme deri edhe mbetje spitalore. Ishmi, themi atë të drejtën, nuk e ka përdor fare resurset. Për kundërazi, mund themi që janë dëmtuar resurset. Dukonisht që kjo komunë, ose kjo njësi vendore që quhet tani, ka 27 km bregdet dhe shfrytëzohet vetëm gjiri Lalëzit, me ato që janë bërë ndërtimet. Po ka rezerva akoma. Është kjo zonë 10-15 kilometra bregdet i virgjër i pashfrytëzuar që pret vetëm pastrimin e ndotjeve me pikat të dekantimit të lumit dhe pastrimit fizik. Bukurinë e ka tepër se duhet, po t'investohet sidomos derdhja e Ishmit, ajo është që ndotë mbi tre çerekun e detit tonë ajo ndotë, vetëm derdhja e lumit Ishmit. Që shkërkoj lana e fushkruje gjithë dhe mi ven që grumblonë dhe derdhën atë.
në kepin e Rodonit gjendja është e tillë. Një masakër ekologjike, të cilës vështirë se mund t'i bësh një bilans. Duke qenë ujti më i pasër, me të lumnishmi që ka pasardh, u ka paspi ujti kur, se dhe nga pistrisit më të nërëshme. Pra, që shko mu lasët atje, shko ishtë në osë më ndishme me 200 smunë, më ndishme nga trupi nga gjanët më të kësie, gjanët që atu i sëtë nuk e pjesë brektorie. Peshkatarët janë të vetmit dëshmitarë të përditshëm, miqtë e pandarë shekullor të detit. Këtu gjithçka është e lidhur me të. Edhe pse sot është e vështirë të mendosh se kjo zonë është e njëjta me ato të vlerave të jashtëzakonshme që ka sjell deri në ditët e sotme historia. Për mua duhet të përbënte Kështjella e Skënderbeut. Duhet të përbënte një nga pikat restauruar dhe mund të bëhet një nga pikat më të rëndësishme për jahtet, për mendimin tim, turizmi. Krahina e Ishmit është sot një pasuri, për fat të mirë ende e virgjër dhe e pa dëmtuar nga ndërtimtaria mbytëse. Nuk do duhej shumë për ta kthyer në të njëjtën kohë në një destinacion turistik, kulturor e historik. Arkeologjia ka shtësjell në dritë këtu temi, duke ja bashkangjitur një zinxhir i vlerash të jashtëzakonshme që ofron e gjithë kjo zonë. Të njohësh Ishmin do të thotë të prekësh historinë e natyrën së bashku, monumentet, shekujt, legjendat, bashkëtesën, traditën, sepse këtu janë tokat e Perëndisë Ilire të detit.